Inflacioni ka pësuar rritje gjatë muajit dhjetor duke arritur shifrat e 4%. Sipas të dhënave zyrtare nga Instituti i Statistikave në 3 muajt e fundit të vitit 2023, çmimet e konsumit të gjithë produkteve janë rritur. Sipas këtyre të dhënave, inflacioni gjatë këtyre muajve ka kapur nivelin e shifrave 4.8% nga 6.7% që ishte një vit më parë. Çmimet e rekord të naftës ishin burimi kryesor i inflacionit gjatë vitit që lan pas, teksa kontributi më të madh kanë dhënë çmimet e ushqimeve. Perimet e frutat janë ato që kanë qëndruar në rritje dyshifrore me 10-30%, ndërsa rritje kanë njohur dhe njësër grupesh të tjera, kundër më kryesorët janë grupi mobileve, bar restoranteve, sektori argëtimit dhe kulturës, nxitur edhe nga konsumi i turistëve. Ndërkohë gjatë dhjetorit, ndryshe nga kurba historike, është pasqyruar fenomeni i ngritjes së çmimeve që qytetarët përjetojnë në sezonin e festave. Grupi i qiras pësoi rritje duke u bashkëngjitur ushqimeve dhe grupit të mobileve dhe mirëmbajtjes shtëpiake. Banka e Shqipërisë rriti në nëntor sërish normën bazë të interesit të legut me 0.25% për të luftuar inflacionin, ndërsa parashikon që treguesit do të vinë në nivelin 3% në mesin e këtij viti.